Këtë të diel besimtarët ortodoks kujtojnë mrekullinë e shërimit nga Zoti Krisht të dy njerëzve të demonizuar. Demonët në fillim ishin ëngjër të mirë, por u bën të ligj si pasojë egoizmit dhe krenarisë së tyre. Ata luftojnë për të pushtuar fronin e Perëndisë. Ata luftojnë edhe njeriun, që është krijesa më e lartë e Perëndisë, krijuar sipas imazhit dhe ngjashmërisë së Perëndisë. Megjithëse janë armiku më i madh i njerëzit, demonët kanë fuqi të kufizuar. Fuqia dhe hiri i Perëndisë shkatron ata. E njëjta gjë ndodh edhe në historinë e Ungjillit të sotëm, ku Zoti me pushtetin e tij shkatron pushtetin e demonëve. Mesazhi kryesor i ditës së sotme është se sa herë jemi të mbuluar nga hiri i Perëndisë dhe dashuria e tij, asgjë nuk mund të na dëmtojë si nga ana trupore, ashtu edhe nga ana shpirtërore. Ne të lejmë Krishtin me zemrën, në mendjen dhe në shpirtin tonë, dhe atëherë do të shijojmë paqen dhe hirin e tij shenjtërues. A i që u javë në sotemë është Krishti për e tja e një vërtetë në të vëllimet e në nësëndit të përcënuar në të përgjërë.